Nisin nga të recat në Selimblu. Një udhëzim shkruar nga dore e kryetarit Basha në qershor diktonte se në zgjedhjet e brendshme të kësaj partie, krerët apo drejtuesit e lartë të bashkive nuk kishin të drejtë të kandidonin, por në kundërshtim me këtë, Gjelal Mziu, kryetari i bashkisë Kamës, jo vetëm që kandidoi, por u bë dhe kreu i degës Kamës. Kjo ka bërë që deputetja Mesila Doda të reagoj. Tani që udhëzimi na e mori të keqen dhe nuk kam asnjë pengesë, un propozoj të nisim fushatën. Aldo Bumçi, kryetari i Partisë Demokratike Tiran. Në komentet e statusit të shfaqur djali ish kryeministrit Shkëlzem Berisha. Për disa në opozit, thumbat për Aldon vlekan më shumë se ato për kundështarin. Debati do bishëm betet i tillë pra aq kohë sa zhvillohet në kushtet e një etike dhe respekti reciprok. Në të kundërt nuk është vetë se një sherr i shëmtuar brenda shtëpisë, që nuk ofron zgjidhje apo alternativa. Një mori komentesh janë regjistruar në këtë postim të Demokratës, teksa ajo më pas shkruan. Së pari ju rikërkoj të ruani etikën në debat, së dyti nuk ka qenë dhe nuk do të jetë qëllim goditja emrave të përveçëm, as e Zotit Mziu dhe aq më shumë e kolegut tim Bumçi. Është e rëndësishme që të respektojmë kriteret dhe kriteri ndarjes së mandateve nëse u fut cilësi, do duhet të respektohej për këdo dhe në çdo nivel. Kaq për thelbin e mesazhit që gjithsesi nuk ishte kaq serioz sa e trajtuat. Shpresoj që në të ardhmen mesazhe të tilla mos të sjellin kaq shumë së gëlldisje.